Mirëmëngjesi. Së pari, më intereson të di se si është situata atje në Rahovec, pasi që në hartën ku po prezentohen qytetet me koronavirus, tashmë edhe ju identifikoheni si një prej komunave e cila tashmë ka një rast të prekur nga COVID-19. Faleminderit. Po, qytetarja e cila është infektuar me virusin korona, është të vërtet se është nga komuna Rahovecit, përkatësisht nga fshati Kramovik, po qytetarja ka punuar në spitalin Amerikan, atje ka pas kontakt me një pacient, atje e ka marrë virusin, dhe natyresht para 12 ditësh, ndërsa para 3 ditësh vesh edhe analizat e kanë vërtetuar që ajo është infektuar. Po, qytetarja me fjalë jeton dhe punon në Prishtinë. Tash, ajo është në gjendje të mirë shëndetësore, nuk ka asnjë lloj simptomi, është e mbyllur, e vetë izoluar tërësisht dhe nuk ka pas kontakte me shtetarët e komunës së Rahovec. Ndërkohë në Rahovec nuk keni asnjë person i cili është i infektuar, i cili jeton dhe vepron atje? Jo, deri në këtë minutë që po flasim, jo, dhe edhe rastin e fjalë, edhe pse zyrtarisht është qytetare e komunës Rahovecit, realisht nuk ka jetuar dhe nuk ka punuar në komunën Rahovec dhe s'ka pas kontakte me qytetarët e